Edhe një lajm nga mundja. Në kryeqytetin e Kosovës, Prishtinë është mbajtur turneu i parë Memorial Mendas Sallajbegu në mundje të lirë për grup mosha të reja, ku kanë marrë pjesë mundësit më të mirë të trojeve shqiptar. Plasman më të mirë arriti Shqipëria duke lënë pas Kosovën dhe ekipin e Lirisë, ndërsa Drylon Syla u shpall mundës më i mirë i turneut në fjalë. Gjatë ditës së shtunë në Pallatin e Rinisë dhe Sporteve në Prishtinë është mbajtur edicioni i parë i turneut Memorial në mundje për junior dhe kadet Mendas Sallajbegu. Federata e mundjes së Kosovës, me në krye njeriu numër 1 të saj Naimuja, organizuan këtë manifestim që mëton të i tradicional në të ardhmen, duke dëshmuar se nuk kanë haruar mundin dhe sakrificën që e kishte dhënë në të kaluarën për mundjen kosovare dhe atë shqiptare në përgjithësi, arsimtari dhe trajneri ndjer Mendas Sallajbegu. Naimuja ishte i përplot me fjalë miradije për arsimtarin e tij, duke premtuar se Otorvate do të bëjë çmos që këtë turnir të mund ta futë edhe në kalendarin e Federatës Ndërkombëtare të Mundjes. Mendas Sallajbegu ka qenë një kolos dhe botnor që e gjithë bota u çun këmbë për të, kur ai ka hyrë sallë ka qenë një mjeshtër i papari mundjes. Kështu që ne atë punë do të punojmë, ne si nxënës tij do të punojmë, të shkojmë rrugës tij, na padyshim edhe besoj që nxënësat e tij, trenerët e tij besoj që nuk do të harrojnë këtë rrugë kurrë. Është padyshim që do të jetë turnir tradicional edhe e gjithë politika ime të cilën unë pretendoj ta bëj këtë turnir ta fusim në garat botnore në fila për që do tjetë turnir që do të mbojnë mend. Të gjithë që jemi të kyqur në mundjen e mashtonisë Kosovës dhe Shqipërisë kemi një qëllim, të çojmë amanetin e Mendas Sallajbegut në vend, është të shprehur kryetari i klubit të mundjes Liria Betim Renezi. Të përkujtojmë që në këtë klub, Sallajbegu i bëri hapat e parë si trajner dhe prej këtu, arriti të nxjerrë edhe kampion olimpik botëror dhe evropian. Kjo është vetëm një dëshmi e punës që ka bërë arsimtari jonë dhe që si që tam amanetin e ti kemi njës në dal nga dal të aplotësojmë. Ishte gjdojrë amanetit ti që t'jemi së bashkur të gjithë troje shqiptare ku jemi në mundje. Ja, kjo është veç më api i dytë, shpresojmë që apin e mbram dhe të tretën do t'a banë edhe repstacioni Shqipërisë ku do t'mbajt dhe do t'a qojmë amanetin arsimtarit tonë në vend dhe do t'jemi më rahat mandej. Në mesin e tëftuarve special në edicionin e partë të këti turneu ishin edhe familjarët më të afër të Mendas Sallajbegut. Ata u shprehën mirënjohës për faktin se Kosova nuk e ka haruar sakrificën e ti. Është një ndjenjë madhështore, është një ndjenjë që nuk mundi ta përshkruaj. Na mungon shumë Mendasi si prind dhe si edukator, si të gjitha, si një pedagog. Një prind, dhe përgëzoj organizatorët e këti evenimenti, turneu, të cilët janë Federata e Mundjes Kosovës, në krye me prezidentin Zotri Muje. Sa i përket garave, në edicionin e partë të këti turneu morën pjesë më shumë se 10 klube nga Kosova, Shqipëria dhe Maqedonia. Nga vendi ynë, klubi Mundjes Liria fitoi dy vende të para përmes Halit Osmanit në kategorinë deri në 46 kg dhe Elmedin Seifullaut në kategorinë deri në 55 kg. Të argjent ishin Omer Fuga, Riat Rexhepi dhe Isuf Saiti, ndërsa i bronzë të mbeti Amir Rexhepi. Klubi Mundjes Uskana nga Kërçova fitoi dy vende të treta përmes Abdin Nuredinit dhe Ahmet Mersinit, ndërsa ekipi 7 Maj nga Prilepi fitoi një vend të dytë dhe një të tretë. Sa i përket klasmanit ekipor, Shqipëria ishte e para para Kosovës dhe klubit të Mundjes Liria. Individualisht, mundës më i mirë i turneut u shpall venda si Drylon Syla, ndërsa teknik më i mirë u zoth Orges Lila nga Shqipëria.